Pas pushimit të dimror, nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme sot u kthyen në mësim, disa në bankat shkollore dhe të tjerët para kompjuterve për të vazhduar gjysmëvjetorin e dytë të vitit shkollor 2020-2021. Sipas Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, ky model i kombinuar u zhvillua me sukses në gjysmëvjetorin e parë dhe për këtë arsye nuk do të ndryshojë në pjesën e dytë të vitit shkollor. Shkollat fillore dhe të mesme të qytetit të Gostivarit thonë se i kanë bërë të gjitha parapërgatitjet për një fillim të mbarë të gjysmëvjetorit të dytë, ashtu siç kërkohet nga Ministria e Arsimit dhe ajo e Shëndetësisë, por mbeten në propozimin që nxënësit duhet t'u kthehen bankave shkollore, sepse mësimi me prezencë fizike është i pazëvendësueshëm. Drejtoresha e shkollës fillore Ismail Qemali në Gostivar Shpresa Huseini thotë se janë rreth 400 fëmijë në këtë shkollë që e ndjekin mësimin me prezencë fizike, ndërsa edhe për mësimin online nuk pret ndonjë vështirësi, sepse tashmë është krijuar një lloj përvoje edhe tek nxënësit, por edhe tek mësimdhënësit. Në mësim me prezencë fizike i kemi dikundi rreth 400 fëmijë, domethënë paralelet prej klasës parë deri në klasën e tretë, paraprakisht të gjitha pregaditjet i kemi bë, ashtu si që kërkohet me protokolet që janë nga Ministrit e Arsimit dhe Shëndetësis. Shpresoj që nuk do të kemi as pak problemi, përshkak se veç ma jemi të udhëzut, edhe ne, edhe kolegët, edhe fëmijët, edhe tash ne që ka domi, e kemi cek sa here, prezenca fizike është ndryshe, mirë po kushtet na imponojmë që të bëjmë diçka ndryshe, e tash si pas kushteve dhe duhet edhe ne të veprojmë. Ndërka që gjysmëvjetori i dytë shkollor nuk ka filluar sot për mbi 1.000 maturantë të shkollave të mesme të Gostivarit, kjo për shkak të vendimit për bojkot që e kanë paralajmëruar ditë më parë nga Unioni i Nxënësve të Shkollave të Mesme të Maqedonisë. Nga UNSHM-ja kërkojnë që në maturën shtetërore të ketë provime vetëm në dy lëndë, sipas shembullit të Francës, me çka lëndë e parë detyrueshme do të jetë gjuha amtare, kurse lënda e dytë të jetë sipas zgjedhjes së nxënësve, varësisht planeve dhe interesave të tyre për arsimimin e matutjeshëm. Kështu deklaron nënkryetari i Unionit të Nxënësve të Shkollave të Mesme të Maqedonisë, Leutrin Bilalli, i cili thekson se nuk do të lëshojmë pe deri në plotësimin e kërkesave të tyre. Para 3 ditësh, Unioni i Nxënësve të Shkollave të Mesme të Republikës së Maqedonisë vendosi që mësimi të bojkotohet. Shkaku i bojkotimit të mësimit është çështja e maturës shtetërore dhe respektivisht retorika e maturës shtetërore, domethënë provime. Kërkesat tona janë shumë të thjeshta, nga 4 provime të kthehen në 2 provime, në të cilat njëra prej atyre do të jetë gjuha amtare dhe njëra prej atyre do të jetë në diçka që ne do të zgjedhim në lidhje me studimet tona. Dhe pse zgjodhëm në këtë, se ne besojmë se të gjithë kemi benefit nga kjo mënyrë e cila ne u ofrojmë Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Pas publikimit se do të bojkotohet mësimin, ne ishim gjithë të thirrur në takim me ministrin Tarovska, gjithashtu edhe me ministrin Filipqa, në të cilën u bisedua për di çështje. Çështja e parë ishte çështja e maturës shtetërore, ku të cilën ne ministrës ja treguam kërkesat, cilat në deri diku nuk ishin të planuara, sepse edhe ne dishim se nuk ishte takimi i parë për këtë çështje, por ne përsëri do të bojkotojmë, të cilën besojmë se do të arrijmë sukses. Dhe çështja e ditë ishte rihapja e shkollave, të cilën është një ndër të themi një si kompetencë Ministrisë së Arsimit. Pas një takimi të realizuar me ministren e Arsimit Milla Carovska, ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe ka deklaruar se gjysmëvjetori i dytë do të vijojë me masat dhe protokollet e njëjta si deri më tani. E ndjekim situatën epidemiologjike me virusin korona dhe në qoftë se muajt në vijim vërtetohet stabilizimi situatës, do të sjellim vendime të tjera, por kjo do të ndodhë pasi që të sigurohemi se do të vazhdoj trendi në ulje i të infektuarve të ri, ka deklaruar Filipçe. Ndryshe, pushimi dimror nga shkollat e Gostivarit është shfrytzuar për rinovime dhe përmirësim të kushteve për nxënësit me mjetet e siguruara nga komune e Gostivarit si dhe donator të ndryshëm.